Allah e bastane. Pse? Ma i madh. Po, Allah e kryqa. Po pse s'thaj? Me çka mirresh? Wallahi me bujqësisht. Me bujqësi. Uh, Bostanin e ki tepër shumë maraka. Aty. Bash shumë. Inshallah, e, unë kam t'i dhonë do pare, ti me ble ni bostan, okej? Okej. Njerëzit e TikTokit mu më dhojnë pare. Unë qëto pare, s'du m'ja dhon krejt njerëzve, po ka ta shoh që e di që ka diçka marak, ja hjek një marak, ja dho paret e blen. Faleminderit. A është ide e mirë? Po, ide e mirë. Ty t'rujt Zoti, a ke me hëngër bostan? Ta zemrën, çka ke një? Ta zemrën. Ju jeni? Rifat Kulet. Uh, Rifat, pyetjen e kam shumë thjesht. Besom që e din. Uh, pyetja jeme sot është kjo. Nëse të bje, një bostan edhe një arë në krye, kush dhe ma shumë? Allah e bastane. Pse? Ma i madh. Bastani ma i madh, ora e vogël s'bastan. Edhe ara, vlla që të. Ja, ja dhe ora, po valla. Do me thonë, bostani se ma i madh. Unë s'besoj që dhe në bostani. Staj, okej. Unë e di që ti e di. Unë menoj që ma shumë dhem kryet. Po valla, e kryqa. Po pse s'thaj? Hello. Pse s'thaj? Hello. Kryta e normale që të them, po. Jo të dhem, po normal që të dhem. Po për bostani normal që të them kryt. Në, e dhe kë normal, po ti thove bostani. Unë e thash, nëse t'vjen, bostani edhe arra në krye. Cili dhe ma shumë ti thave, bostani zë ma i ma. Qka? Nëse ish qa bostani? Nëse ish qa bostani, kësha hongër. Ta zemrën. A e ki marak bostanin, a? Wallah, ka gjahart. po. Seriozisht? Po, ti. Shumë, shumë, shumë. Po, Me çka mirresh? Wallahi me bujqësisht. Me bujqësi. Uh, bostanin e ki tepër shumë maraka. Aty. Bash shumë. Inshallah, e, unë kam t'i dhonë do pare, ti me ble ni bostan, okej? Okej. Amo me ble bostanin, veç pak, jo se kënime. Veç mos t'i sheh kamera. Mos t'i sheh kamera. Edhe, ki me ble bostan? Po, kismet. Okej, se ora e di që keni ble për Po, bajram. mëra ora, bal. Ta zemrën, Faleminderit zoti. shumë. Ble bostanin. Po, kismet. Edhe haje që ki marak shto. A e kishe hëngër bostanin me çaj? Ja, me çaj, ja. Ja se shka. Ja, s'shka. Ta zemrën, njerëzit e TikTokit mu më dhojnë pare. Unë qëto pare, s'du m'ja dhon krejt njerëzve, po ka ta shoh që e di që ka diçka marak, ja hjek një marak, ja dho paret e blen. Faleminderit. A është ide e mirë? Po, ide e mirë. Ty t'rujt zoti, a ke me hëngër bostan? Ta zemrën, qa ke një? Ta zemrën. He, ju rujt zoti. E ju të dashur miq, rrini me neve, sepse gjanat e mira i sjellën veç na. Me pak, mujna me bo shumë. Duke dhuru ka pak, ata persona që s'mujnë mi ble gjanat që i pëlqejnë, na ja mundsojna këto. Kështu që Kosova Info ju informon për çdo gjë. Rrini me neve.